Në përfundim të fazës së fundit të mega operacionit policor të koduar Tempulli në qarkun e Durrësit në datat 21 dhe 22 janar 2024, mësohet se janë nxjerrë 58 urdhra ndalimi nga organi i prokurorisë, 3 vendime aresti nga gjykata. Në total, mësohet se janë ekzekutuar 52 urdhra ndalimi konkretisht, 47 urdhra ndalimi nga prokuroria, 3 vendime aresti nga gjykata. Mësohet gjithashtu se janë arrestuar në flagrancë jashtë masës së sigurisë 2 shtetas, janë shpallur në kërkim 11 shtetas të tjerë, janë kryer 65 kontrole në ambiente banesash. Në kuadër të këtij operacioni, janë sekuestruar 1 kg e 120 g kokainë dhe 250 doza, 8 kg cannabis sativa dhe 500 doza, 360 doza heroin, një sasi lekësh dhe euro, një armë zjari, 3 armë gjahu, 2 armë sportive, 23 automjete, 8 peshore, 3 armë të ftohta, 44 celular dhe municion ushtarak. Sipas policisë, fillon puna për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim nga ky operacion.